Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku i kërkoi qeverisë që të japë një përgjigje se çfarë po ndodh me tregun e karburanteve, duke kërkuar që të mos ekzistojnë më bordet për rregullimin e çmimeve. Përgjigjen e mori nga kryeministri Edi Rama, i cili tha se rezulton se në Shqipëri është niveli i inflacionit më i ulët se në vendet e tjera të rajonit. Kreu i qeverisë tha se kemi një bord komunist dhe se në kushtet normale ky bord nuk duhet të ishte, por në kohë krize na duhet. Paketa më e ulët në mbështetje të qytetarëve, një rritje e jashtëzakonshme çmimesh, 30% thotin stati, e sigurt që mund të jetë dy herë më e lartë se kaq tek familjet e varfra. Çfarë po ndodh me ato 5 kompanitë që qeveria i ka marrë dhe i ka futur në bordin e përcaktimit të çmimeve, që ulen të 5 me njëri tjetrin, bas me 7 nga qeveria, dhe përcaktojnë sa do jetë çmimi i karburantit. Është e vërtetë që ne kemi një çmim karburanti më të lartë se sa të tjerët në rajon. Por, ndryshe nga të tjerët në rajon, ne kemi taksat më të ulta. Në tabelën e rritjes inflacionit jemi pothuajse sa gjysma e gjithë vendeve të rajonit, sepse ndryshe nga vendet e rajonit, ne subvencionojmë 100% diferencën e energjisë në çdo faturë familjare. Por në kuvend është shënuar dhe një debat mes kryeministrit Rama dhe ish kryeministrit Sali Berisha, kur ky i fundit ka kërkuar të marrë fjalën. Më herët në seancë është zhvilluar një interpelancë nga deputetja Ina Zhupa me ministren e kulturës Elva Margariti lidhur me projektin e Butrintit. Deputetja Zhupa tha se asnjë vend i botës nuk jep me koncension trashëgimin kulturor dhe se të gjitha parat do të shkojnë privatit, ndërsa ministria Margariti sqaroi se aty nuk do të ketë asnjë ndërtim me kull dhe se parat do të mbeten parkut. Butrintin ta ndajnë në dy copa. Ta ndajnë në njërën copë në qytetin antik, dhe pjesën e parkut kombëtar ta ndajnë më vete dhe këtë t'ja japin pjesë për resorte disa privatëve të tjerë. Butrinti do të vazhdoj të jetë pronë e shtetit dhe nuk i jepet asnjë privati. Butrinti do të administrohet nga një fondacion shqiptar, i themeluar sipas ligjit shqiptar. Marrëveshja e administrimit nuk parashikon asnjë tjetërsim apo kalim prone. Çdo qindarkë e Butrintit do vazhdoj dhe do të mbetet në Butrint. Në nisjet të seancës parlamentare ka patur debate lidhur me ngritjen e një komisioni hetimor për investimet strategjike kërkuar nga opozita, kërkesë të cilën kuvendi e rrëzoi. Nuk ka ndodhur në 30 vite në kuvendin e Shqipërisë që të marrish firmat nga një kërkesë e rrëzuar dhe me të njëjtat firma të një dokumenti tjetër të vish sillish dokument të ri. Është hera e parë që ndodh një përpjekje për falsifikim. Në datë 24 maj, konferenca e kryetarëve rrëzoi kërkesën e parë për ngritjen e komisioni hetimor të paraqitur nga opozita me pretendimin e ngritur prej jush që kolegu Agron Duka ishte tërhequr nga kërkesa për komision hetimor. Dhe me pretendimin tuaj se nga 35 firma tashmë kishin ngelur të vlefshme 34 firma, ju e rrëzuat kërkesën për komisionin hetimor në kundërshtim flagrant me ligjin. Ish kryeministri Sali Berisha ka denoncuar bordet që përcaktojnë çmime tavan duke thënë se janë si shushunja që të pinë gjakun dhe të fusin në depresion. Si shushunja të cilat po i pinë gjakun, po boshatisin xhepat, po nxin jetën, po i fusin në depresion me çmimet stratosferike sa askund tjetër në Europë dhe në botë, në mënyrën më të pamshirë, vetëm për të mbrojtur qeverinë dhe oligarkët e saj. Kuvendi në përfundim miratoi edhe përbërjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore Territoriale. Dhe në fakt nuk do t'a lëmë vetëm me kaq me këtë informacion të debatit të zhvilluar gjatë kohëve të fundit sa i përket parkut të Butrintit. Do t'i japim një fokus të veçantë në fakt nëpërmjet edhe një bisede me Skype me ish drejtorin e Institutit të Arkeologjisë, arkeolog zotin Eritan Ceka. Mirëmëngjes. Nuk e di me kemi në lidhje apo jo zotin Ceka. Mirëmëngjes zoti Ceka. Na dëgjoni? Mirëmëngjes. Ju dëgjoj.
Atëherë, referuar edhe debatit së fundmi i cili është vendosur edhe në parlament për rëndësinë dhe për aq më tepër edhe tendencën për ta privatizuar parkun arkeologjik të Butrintit. Nga pikpamja edhe e profesionit tuaj si arkeolog, si studiues, si shkrimtar i shumë veprave mbi arkeologjinë, çfarë do të thotë të privatizosh parkun kombëtar të Butrintit? Cili është dëmi apo benefiti që mund të shkaktohet? Besoj se nuk është fjala e përshtatshme, nuk përkon as me ligjin, as me realitetin, as me mundësitë që jep pushtetuta shqiptare për të privatizuar një qendër, sidomos një qendër të madhe arkeologjike. Kjo duhet përjashtuar këtë lloj terminologjie. Jo, më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Këtë kjo terminologji besoj që duhet përjashtuar. Bëhet fjalë vetëm për të gjetur termin e dur i cili duke të qartë i kryon një konfuzion, dhe termi shumë mund jetë administrimi jo direkt, i cili i referohet ligjit, o themi, mbi monumentet dhe kulturës në Shqipëri, në 1971-1973, sidomos 1973-shit, ku është kryuar një, po themi, një kaos i vërtet juridik, duke mos ju referuar ligjeve europiane, pikërisht ligjit italian, i cili për fjalë për mënyrën e administrimit direkt dhe jo direkt ose indirekt, në fakt është marrë si administrim publik, a e që është në fakt administrim që do të thotë që ligji italian e konsideron si koncesion. Pra gjë e parë që duhet bërë, pas mendoj pas kësaj që ka ndodhur, pas miratimit nga kuvendi, që nuk mund të thetë mbrapsht për të korriguar më, por në fakt kemi një miratim marrëveshje, nuk kemi një ligj të mirëfillt mbi Butrintin, unë mendoj që ka një fazë të akteve në ligjore, në cilën pozita dhe opozita do të lënë më njanë diskutimet politike, e tash pusin atë këtë marrëveshje nga që mund të ndodhi në rreth Butrintit, si që është fjala për ndërtime që mund të bëhen në teritoret që janë hequr parkut të kombëtar, që nuk është vetëm park arkeologjik, po është park edhe natyror, pra është Ramsar një kosisht, i ligatinave, dhe duhet kufizohemi tek Butrinti. Tu duhet, unë për mendimin tim, mi kam thënë qartë që duhet kryuar tani fondacioni, ave që është kryuar është në marrëveshje gentlemanësh, janë ullë në tavolinë 5 vetë, me Vullnetin e mirë, thonë, ajde të administrojnë Butrintin në një mënyrë tjetër, sepse mënyrat e drejtanishme kanë falimentuar si pas vetë Ministrisë Kulturës, pra të gjem një mënyrë e cila në fakt ka ekzistuar në Shqipëri, nuk është një shpike, nuk është një, po themi, e kanë zjerë nga kutia Aladini, si që pretendojnë. Në fakt është projekti Rama, o Rama ka arruar të gjë, në vitin 1998, e ka shpallur ai me firmën e tij park arkeologjik Butrintin, parku ekzistonte fizikisht, po jo juridikisht, ka zbatuar një model i cili sa po eksperimentohesh në atë kohë në Itali, dhe një nga këto modele është pikërisht edhe muzeu egyptian dhe parku arkeologjik i Pompejit që duhen marë model, dhe fondacioni nuk mund të jenë 5 vetë. Dhe me lusin, si pas ligjit italian, dalin jashtë lojë në momentin kur kanë shprehur Vullnetin, dhe fondacioni është një strukturë me cilën pastaj Ministria Kulturës do komunikoj, dhe jo vetë Ministria Kulturës, po Instituti Arkeologjisë, do komunikon autoritetet që lidhe me ambjendin, sepse parku është brënda Ramsarit, është brënda këti parku. Pra, po ta konsiderojmë të që ndodhi vetëm si filim, vetëm si prekje nga politikat një problemi, atëherë unë mendoj se kemi mundësi të ndërtojmë një model i cili ekziston edhe ligjërisht, edhe është modeli Rama 1998, i bën në punë nga një grup shumë i mirë në atë kohë ku bashkëpunon të edhe Lordi Rothschild, pra kemi të njëjtin model, pra kemi edhe një faktor strategjik, me një administrator shumë mirë ka qenë në atë kohë Aurontare dhe pjesë e debatit të sotëm. Dhe në qovë se ne ullemi të tavolinë për të avënë në punë këtë ide, rinovimin e kësa ide, mendoj që jemi vetëm fillim punë.
Mirë, profesor, pa diskutim ju dha të gjitha informacionet sa i përket, po themi, një përgjithësimit të momentit kur është shpallur park natyror, park arkeologjik, përveç vlerës së trashëgimisë kulturore që ka dhe ne kemi në një farë kuptimi trashëgiminë dhe arkeologjinë e vendit tonë të rregulluar me një ligj të posaçëm siç është ligji për trashëgiminë kulturore. Nga ana tjetër dimë që parku i Butrintit është i mbrojtur dhe ka një rëndësi të veçantë edhe për UNESCO-n, dhe në kushtet ku interferohen të gjitha, kemi një ligj të trashëgimisë kulturore, kemi park natyror, park arkeologjik, ka një mbrojtje të veçantë nga UNESCO, për më tepër tani së fundmi tentohet të ndërthuret dhe ligji italian për ta dhënë të copëzuar me koncesion. Çfarë amullie sjell kjo dhe ku është, po themi, hendeku legjislativ që jep të mundur të gjitha këto derivata? Për mua nuk ka asnjë problem, në qoftë se ndodhe ajo që nuk ka ndodhur. Pra, këta që kanë marrë iniciativën, të ullën me specialistët, se të deri tani, janë ullën me UFO. Pra, nuk ka asnjë emër të cilit mund t'i referohesh në rastin e Butrintit, kush e ka bërë këtë projekt, kush e ka shkruar këtë projekt, kush kanë qenë ideatorët e këti projekti, dhe pse ata që janë me të vërtet krijuesit e parkut arkeologjik, që është Instituti Arkeologjisë, Akademia e Shkencave, janë njerëzit gjallë akoma. Guripani, i cili ka qenë arkitekt i Butrintit, është akoma. Neritan Cega, Gjera Karajskaj, Apollon Baçe, Leka Meksi, janë njerëzit që kanë krijuar Auron Taren, edhe kemi edhe 10 emra tjerë. Ta kanë qenë përjashtuar nga ky projekt, nga Ministria Kulturës, që ka një alergji, po e them dhe njërë tjetë, një alergji të pas shpjegushme nda çdo gjëje që është intelektuale shqiptare. Vrapojnë me njerë për të gjetur studiot huaja, vrapojnë për arkitekt huaj, vrapojnë për, ku diun, për UFO të huaj, ndërkohë që çdo gjë është në Shqipëri. Dhe gjëja me turshme që bënë kjo ministri është falimentimi, akti që kanë quar, raporti që kanë quar në parlament, ku thotë, jemi përpjekur, po nuk kemi mundu, nuk kemi pasur mundësi të administrojmë Butrintin, është i turpshëm. Kjo shprehje me të vërtet të regon që ata nuk dinë se që pasuri kanë. Dhe po ju them dhe njërë tjetër, Neritan Seka, Gjera Karajskaj, Apollon Baçe, e tjerë, kemi 60 vjetë që paguemi nga qeveria shqiptare. 60 vjetë. Dhe këta zotri, kur vjen puna për të marrë mendimin, i gjithë kjo investim shqiptar, që është investim i shtetit shqiptar, pavarësi se ka qenë regjim komunist, ka qenë Berisha, ka qenë Nano, ka qenë, po themi, një kryeministë tjetër. Ta janë specialistë... E qartë, zotit Cega, mos është kjo një formë duke përjashtuar specialistës shqiptarë për të fshehur gjëra që ata duan të fshehin, mos ndoshta pas, le themi, kësaj që duan të bëjnë, duan të ndërtojnë gjërat, ndoshta që nuk mund t'i thonë që në fillim të projektit. Pra, a do të ndërtojnë resorte? Këto skema të nënë, nuk ka të bëjmë me Butrintë. Mund t'jenë dhe resorte, po s'ka të bëjmë me Butrintë. Unë nuk dua ta shtri në fushën e kodi unë amëndësis. Ne jemi për para një faktit kryer. Parlamenti ka miratuar marveshjen, marveshjen është në tavolinë, por duen aktet në ligjore. Në aktet në ligjore duen përfshirë institucione shqiptare, shqiptare, shqiptare dhe janë, specialist shqiptare. Atyre i dhëmë, Butrinti, tani që të vinë njerës me projektet e tyre, çuditshme, në Butrinti, dhe të përjashtohen specialisht shqiptarë, dhe Butrinti nuk është vetëm një perë turistike, si që i trajton kjo lloj ligji, kjo lloj marrëveshje. Butrinti është pjesë e një kolane të tërë kulturore që është e pirë i vjetër antik, ku kemi dhe diskutime që e kalojnë për tej shkencës, ka dhe diskutime politike. Po, por kjo dhënja me koncesiona, nuk do t'i nxirrte edhe më shumë në pa, profesor Ceka, edhe vlerën e tyre se ndoshta duke zhvilluar zona të ndryshme që nuk e prekin zonën arkeologjike, mund t'i japë një tjetër dimension, mund të shtojë të ardhurat, mund të shtojë dëshirën për vizitor. Pra, mund t'a shohim me këtë këmbështri? Të nxjerrim dhjam nga pleshti. E mendoni që të ardhurat e Butrintit sot janë maksimumi 1 milion euro. Ja do t'i bëjmë 4. Dhe kur buxheti i shtetit është 4 miliard, ose diçka më shumë, euro, qëfar mund të sjellë Butrinti?
U mendoj që ajo si atë Butrinti është kulturë, është dritare. Pra njerëzit që vinë, vizitojnë Butrinin, kuptojnë që këtu kemi një komb, i cili ka shekuj që është në Shqipëri. Nuk ardhë nga malet, si shtonë një pjesë e atyre që kanë bërë dhe programin. Që mundohen të apraqesin Butrintin si grek. Po të ishte grek e këshim thënë, si që është Apollonia, Durrësi, janë kolonia helene, por ka qenë dhe ato pjesë e kulturës shqiptare. Pa. Butrinti është pjesë e Kaunisë, e Prasaib, i ka emra, i ka tapit e veta, s'ka të bëjmë me kolonitë greke. Dhe nga nga tjetër, nuk është Butrinti si që trajton materiali paraqitur nga UFO, dhe, që është vetëm Romak, Grek, Romak dhe Bizantin, jo zotri, ka është Epirot, është Kaon, është Prasaib në antikitet, është Shqiptar në Mesjet, është pjesë e principatës së gjinë bu e shpatës që nuk delë të kundi fare, është pjesë mbretërisë Epirote që krijohet nga prishja e perandorisë Bizantine, ku klasa feudale shqiptare luan një rol të veçantë, pra në qoftë se ne duam të japim historinë komplekse që është historia jonë, duhet të reflektohet që në fillim, dhe këte nuk mund të japim të huaj që kanë një paragjykim për shqiptarët dhe për vetë arkeologjinë shqiptare, që quajnë arkeologjinë shqiptare, e quajnë katering. Do në gjithë, themelusit nga Sancega, Selim Islami, Prano Prendi, Skënder Anamali, edhe një gjenerat e tërë që kanë punuar, ka 100 vjetë arkeologjia shqiptare që është krijuar. Po. Dhe quajnë katering. Dhe duhet pa tjetër tjetë dikush një angles, që të s'ka i denë se që ndohë rrëtë Butrintit, që të përvajsoj shkencën shqiptare, edhe mendimin kulturor shqiptare, të është kulturë. Nuk është vetëm histori. Me gjitha të profesor Ceka, duket se ky debat nuk do të mbetet me kash, do të paraprimet e tjera zhvillime, është më tepër edhe ato që ju përmëndet me aktet në ligjore. Ne ju falenderojmë për këtë komunikim që patëm sot, pa tjetër që do të cilim në vëmëndje sërish bisedën së bashku në varsi edhe të zhvillimeve të mëtejshme. Edhe unë nuk falenderoj, sepse debati shumë i gjërë, nuk është vetëm shkencor, është përfshirë Diogardi, Josef Diogardi që është një personalitet amerikan, i politikës amerikane, në dhërështë që ka debati është dhe me gjërë në botën shkencorë shqiptare, po në dhërështë edhe në UNESCO. Unë mendoj që ka ardhur koha të mbyllim pjesën e debateve, të ulim tavolin, edhe të bëjmë atë që e kanë bërë të tjerët, dhe që e kishim filluar ne para tyre, po që duhet të shojmë dhe në fund, bëm një park arkeologjik i tipit modern, po ku ndjehet kultura shqiptare, ku ndjehet menaxhimi, ku investimi shqiptar në mendje të reflektohet në mënyrë të qartë dhe ku arkeologjia shqiptare që ka qenë dhe mbetet një nga pararojat e arkeologjisë europiane. Edhe këtë nuk e kam thënë unë, po e kam thënë edhe studiuset e huaj të gjej vendin e vetë në Butrin. Faleminderit, zotë Ceka. Ndërko, nga historia dashumiq do të vazhdoj me histori, duke qenë se sot 124 vite më parë është bërë një lidhje shumë e rëndësishme, siç është ajo lidhja e Prizrenit. Sot qeveria e Kosovës ka parashikuar një sër aktivitetesh në qytetin e Prizrenit. Djegim tashmë një speciale të përgatitur nga gazetarja jon Megim Killi.